Republikanët shqiptar përsërisin mbështetjen e tyre për udhëheqësit e qeverisë së përkohshme të Kosovës. Në takimin e zhvilluar në vilën 31, krye republikani Mediu theksoi se është momenti historik kur forcat politike shqiptare duhet të rivlerësojnë qëndrimet e tyre. Pavarësia e Kosovës është e vetmja rrugë për zgjidhjen e konfliktit, tha Matej Mediu. Në takim ishte i pranishëm edhe akademiku Recep Çosja, kryetari i Lidhjes së Bashkuar Demokrate të Kosovës, i cili nuk ishte i pranishëm në takimet e kryeministit Taçi me liderin demokrat Berisha dhe sekretarët socialistë.